Janë të hirit të Jezu Krishtit, do të lexojmë tani nga Ungjilli sipas Lukës, kapitulli i 15, paragrafi 11. Sipas Biblës që kam unë në faqen 91, shëmbëltyra e djalit plank prishës. Tha akoma, një njeri kishte dy bijë. Me njeriu i tha babait, atë më jep pjesën e pasurisë që më takon, dhe i ati u andau me styre pasurin. Mbas pak ditë shbiri më i ri mblodhi gjdo gje, shkoj në një vend të largët dhe atje e prishi gjithë pasurin duke bërë një jetë të shturur. Por si shpenzoj të gjitha, në atë vend ra një zi e madhe buke dhe a i filloj të jetë në halë. Atëherë shkoj e ju në gjitë pas një banorit të ati vendi, i cili e qoj në arat e ti që të ruaj derat. Dhe ai dëshiron të të mbushte barkun me lendet që hanin derrat, por askush nuk ja jepte. Atëherë erdhi në vete dhe tha, sa punëtorëve të meditës të atit tim u tepron buka, kurse unë po vdes nga uria, do të qohem dhe do të shkoj tek ati dhe do t'i them, atë me katova kundër qilit dhe para tejet. Nuk jam me i denjë të quhem i të birë, trajtom si një nga meditësit e tu. U qua pra dhe shkoj tek i ati, por kur ishte ende largë, i ati e pa me dhembëshuri, u leshua vrap, rambi qafën e ti dhe e puthi. Dhe i biri i tha, o atë me katova kundër qilit dhe para tejet dhe nuk jam me i denjë të quhem birit. Por i ati u tha shërptorëve të vetë, sili këtu robën më të bukur dhe visheni, i vini një unaz në gisht dhe sandalet në këmbë. Nxirni jashtë viqin e majmur dhe therni të ham dhe të gëzohemi, sepse ky biri im kishte vdekur dhe u kthye në jetë, kishte humbur dhe u gjetë përsëri dhe filluan të benin një fest të madhe. Djali i tij i madh ishte në ara, dhe kur u kthye dhe ju afrua shtëpis, dëgjoj këngë e valle. Atëherë thirri një shërptor dhe e pyeti çishte e gjitha kjo. Dhe ai i tha, u kthye ju të vëlla dhe ju të atë theri viqin e majmur, sepse ju kthye djali shëndosh e mirë. Kur i dëgjoj këto, ai u zëmërua dhe nuk deshi të hynte, atëherë i ati doli dhe ju lut të hynte. Por ai ju përgjigj të atit dhe i tha, ja, u ben kaq vite që unë të shërbej dhe kur s'kam shkelur asnjën nga urdhrat e tu, e me gjithate kur s'më dhe një kec për të bërë një fest me miqtë e mi. Por ky, kur u kthye ky djali yt, që prishi pasurin tënde me prostituta, ti there për të viqin e majmur, atëheri i ati i tha, o bir, ti gjithmon je me mua, dhe çdo gjë që kam është jotja, por duhet të festojmë dhe të gëzohemi, sepse ky vëllai yt ishte i vdekur dhe u kthye në jetë, kishte humbur dhe u gjet përsëri. Amin. Është një shëmbëltyr që përfshin dhe që zbulon gjithë ungjillin e Jezu Krishtit, po sot do ta shohim me hir të Krishtit me frymën e fjales profetike dhe fjalen zbulese dhe ëndrën zbuluese që i dha Perëndia atëherë Jeremias. Shtëpia e atit, Perëndia pra me bijtë dhe bijat e tij, me të rriun djalë dhe me djalin e dytë. Një shtëpi e mbushur me gëzim, e mbushur me bekim, e mbushur me lavdi, me një shtëpi pra e mbushur me pranin e Perëndisë. Një shtëpi në të cilën nuk ka asë një gjë që mund t'i mungoj. Një shtëpi ku është e plot në gjithë qka. Dhe kjo shtëpi nuk është tjetër sot veç kisha e Krishtit. Në kishën e Krishtit ke gjithë qka, nuk ke asë një munges, por dhe veçanarisht as një vuajtje nga ato vuajtje që stërmundojnë botën. Por ja që më i riu e humbi thjeshtësin, u mashtrua nga djalli mashtrues dhe vazhdoi të dyshoj tani me
për lumturinë, për bekimin e tij që kishte në shtëpinë e atit të vet. Dhe vazhdoi të tërhiqet dhe të mashtrohet nga ofertat e që i sillte bota, nga ofertat e vendit të largët. Dhe flet e quan kështu fjala e Perëndis se sa larg është ose sa larg duhet të jetë populli i Perëndis, kisha e Perëndis nga bota. S'ka të bëj as pak njëra pra bota me kishën njëra me tjetrën. Shumë larg populli i Perëndis nga toka, nga vendi i largët. Shumë larg vendi i largët nga populli i Perëndis. Dritë atje errësir nga ana tjetër. Jetë dhe në bollëk në shtëpinë e atit të tij dhe vdekje tjetër kund. Me bollëk në shtëpinë e atit, uri në anën tjetër. Lavdi këndej për çmim dhe turp nga ana tjetër. Në mes të kopeve të delevet dhe nga ana tjetër kope derrash, nga njëra anë pastërti dhe nga anë tjetër pislek dhe shthurje. Nga njëra anë shqitërim dhe nga anë tjetër mëkati duke arritur kulmin. Por tek me i riu, diçka ndodhi në zemrën e tij. Diçka ngjizi në zemrën e tij. Diçka dëgjoi apo diçka fantazoi. Diçka mendoi. Dhe duke humbur tani me thjeshtësinë që kishte në shtëpinë atit të tij, duke humbur thjeshtësinë në Jezu Krishtin, djalli gjeti vend që ta mashtroi dhe kështu e tundoi dhe i paraqiti tokën, vendin e largët, si një vend gëzimi, si një vend bekimi dhe si një vend për të shijuar gjëra më të mira. E pabesueshme. Nuk u bë për një moment kjo, por pak nga pak vazhdoi të bëhej në zemrën e tij. Një mendim, një dëgjim, një fantazi tjetër në mendje, një mashtrim pak më vonë, një dëshirë pastaj në zemrën e tij dhe kjo gjithnjë dhe shtohej dhe mbyste zemrën e tij. Derisa, sikur se thot fjala e Zotit dhe duam që ta shohim, në qoftë se keni mundësin ta shohim, është tek letra e Jakobit, që thot, për ta gjejmë, askush të mos të ndohet, kapitulli i parë, paragrafi 13, tek letra apostullit Jakob. Askush kur të ndohet të mos thot jam të nduar nga Perëndia. Asnjë kur kushdo që kupton se është i të nduar, mos të thot se jam i të nduar nga Perëndia. Sepse atë që bën dhe këshillon djalli, i padrejt është Perëndia, thot, nuk dëgjon lutjet tuaja, nuk të ndihmon Perëndia, të ka braktisur, ku është Krishti, apo ku është fjala e ti? Kështu vjen dhe të ndonë djali. Askush nuk i thot këto, në qofse nuk ka ardhur të ndimi në zemrën e ti. Dhe kështu vjen fjala e Perëndis dhe thot, ka vazhduar të ndimi në zemrën tënde, mos thuaj se të ndohem nga Perëndia. Mos thuaj se Perëndia është fajtor për këte, apo mos thuaj se më ka braktisur Perëndia. Këto i thojnë në vendin e largët, Perëndia ka faj për urinë. Jo, djalli ka faj për urin, për zinë e bukës. Perëndia ka faj për vdekjet. Jo, djalli është vdekje prurës që nga fillimi. Perëndia thojnë se ka faj për të gjitha të këqija që ndodhin në botë. Kështu thojnë në vendin e largët, kurse në shtëpinë e atit thojnë se Perëndia është i mirë. Askend nuk të ndonë, por edhe nga askush nuk të ndohet. Por njeriu është ai që të ndohet, çdo njeriu veç të ndohet nga e keqja që vjen vetë nga njeriu dhe dëshira e tij vjen dhe e tërheq dhe e tundon.
e tërheq pra dëshira e ti largë dashurisë e Perëndis dhe ta drejtoj drejt vendit të largët. Dhe kur kjo lakmia që e tërheq dhe vjen kjo lakmi dhe mbarset pra në zemrën e ti, dhe më thënë bashkohet me zemrën e ti, me kati dhe dëshira në zemrën, fjalet e dëshires, fjalet e botës, me zemrën, si kur dëshiron Perëndia të bashkohet besimi jonë me zemrën tonë, kur të bashkohet, kur të mbarset mëkatin në zemrën, atëherë pjell mëkatin. Pra kur ngjizet dëshira me zemrën, atëherë pjell mëkatin. Të shohim pak se çfarë bëri djalli me Evën. Të njëjtën gjë bëri. Vazhdoi që t'i afrohet, vazhdoi që t'i flas, duke thënë: "Me të vërtetë tha Perëndia se nga asnjë pemë kësaj parajsës të mos hani." Dhe Eva tha, oh, jo, nuk ka thënë kështu Perëndia, ka thënë vetën nga pema që të bënd të njohish të mirën dhe të keqen të mos ham, sepse do të vdisni në vend. Kështu vazhdoj të diskutoj pra me djalin, vazhdoj të mendoj, sepse në zemrën e saj kishte marrë për para mendim, ose një rol që të shijon të atë pemen që të bënd të njiftë të mirën dhe të keqen që kishte vendosur Perëndia në mes të parajsës. Kurse Perëndia në qendër të parajsës, kishte vendosur pemen e jetës. Në qendër të kishës është kërkoni për para se gjithash mbretërinë e qiellit dhe drejtsin e ti, dhe të gjithat të tjera dhe të jepen pastaj. Kurse tek kjo djali më i ri, kishte hyrë në zemrën e ti, në qendër të zemrës e ti, kishte hyrë dëshira për të vajtur në vendin e largët. Dhe lakmia e drejtoi drejt vendit të largët, lakmia u mbars në zemrën e tij dhe kështu pjelli mëkatin dhe thot, duhet patjetër të shkoj. Jo, tha djalli tek Eva, nuk do të vdesish, gënjeshtra thot Perëndia, por do të bëheni të ngjashëm me të, për këtë arsye nuk ju lën që të hanin nga pema që të bën të njohësh të mirën dhe të keqen. Dhe atëherë, dëshira që ishte në zemrën e Evës, pra ishte përpara dëshira në zemrën e saj, bëri që të mbarset në zemrën e saj, shikon frytin, fruti i pemës ishte i bukur në sytë, pra dëshira e zemrës kjo, i pëlqeu, ishte e shijshme për dëshirën e mishit, dhe që të jep pemë, që të jep me falni kjo pemë, të jep diturinë për të mburrur, dhe ja që dëshira ose lakmia që ishte mbarsur në zemrën, pjelli mëkatin. Dhe kështu kapi shtriu dorën, po të shtriu dorën dhe ta kapi, sa po tha këtë në mendjen e saj, aty është fjala profetike dhe ëndra zbuluese e Jeremias, duke thënë, ej, ti e kupton se diçka po të ndodh në brenda tejet, vazhdoj të lind mëkati. Dëshira vazhdon të të tërheq dhe të tundon. Dhe ashtu sikur se të tërheq dhe të mashtron, kjo lakmi do të hynë në zemrën tënde, do të bashkohet pra të bëhet një me zemrën tënde. E dua, duke thënë se e dua këtë. Dhe pastaj do të pjell mëkatin. Dhe akoma përsëri ka kohë. Nga momenti që do të shtrish dorën dhe të këpusesh nga fruti i pemës, ka kohë deri në momentin që do ta kafshosh që ta hash. Dhe kur ta kafshosh apo ta hash, atëherë mbaroi gjithçka. Sepse Zoti nuk tha të mos e shikoni, Zoti nuk tha të mos e dëshironi, por tha të mos hani nga fruti i pemës. E njëjta gjë ndodhi edhe me të riun, djalin plank prishës, me të riun. Dëshira vazhdoi në zemrën e tij që ta tërheq jashtë shtëpisë. Edhe pse ishte në shtëpi, jashtë kishës, edhe pse ishte në kishë, vazhdoi ta mashtroi dëshira që ta arrijë atje në vendin e largët. U bashkua kjo dëshirë me zemrën e tij, kjo lakmi, lindi vendimin duke thënë se do të iku dhe aty vazhdoi që ta realizoi. Mëkati, kur kryen mëkatin, mëkati sjell vdekjen. Vazhdoj të thot dhe thot, o atë më jep pjesën time të pasurisë. Dhe ja thot në mënyrë të ëmbël se mbase baba i tij nuk kupton asgjë. Nuk është nevojshme që të shkojmë edhe gjithmonë, edhe jo edhe për ditë në kish,
jo edhe gjithmonë. E po nuk është edhe ashtu sikurse i thojnë ato. E shumë të ashpër janë atje te kisha, kanë ligj ato te kishës. Nuk ka dashuri i kisha. E dini se përse i thot këto gjëra? Sepse ja, zemra ti është jashtë dhe vazhdon dhe mashtrohet, vazhdon dhe i lind lakmia për dikun tjetër. Ndërsa deri tani gjithçka shkonte mirë. Dhe ati i ti, nga që tani me e kishte vendosur, dhe nuk e pengon të dot më të birin. Nuk futet penges në vendimin që merë njeriu. Me jep pjesën time të pasuris dhe i thot ati ti, merre. Ja dha pasurin e ti dhe e mori dhe iku. Vazhdoj të bëj jetë të shturur. Shijoj me katin. Vazhdoj të shijoj ato gjerat cilat kishte dëshiruar me përpara, por nuk e dinte, por ne e dim tani. Ai nuk e dinte të vazhdimin, se në atë vend të largët erdhi zia e bukës, pra uria e madhe. Munges, gjerash, kurse në kishën e Krishtit nuk ka munges asgjë. Jashtë, zia e bukës, mendonte se e duan të tjerët, por ja që e pasi ishte e re me kjo dashuri. Mendonte se do t'i donte, mendonte se ajo bot do t'a donte atë bot, por ja që ishte mashtrim edhe ky. Dhe kështu, mbeti i zhveshur. Mbeti i turpëruar. Dhe tha, tani, pasi shpenzoj të gjitha, shkoj dhe pa një njeri si më të mirë nga të tjere dhe i thot, më ndihmo sepse kam uri, i thot, shko të ruash derrat. Dhe atë që shoh, vëllezër dhe motra, me bën përshtypje. Kur një i ri është gati për të ikur, ajo që bën është shkon në klub, në kafeterjet, në diskotekët, pra tek vendi i derrave të, qeras u iske, por ai vet nuk pindot. Bëhet tregtar narkotikësh, pra drogët, dhe bëhet sklav, pra. Kjo uri, si do që të jetë, kjo zi buke në te, u be bekim për të riun, për djalin plak prishës, sepse e soli në vete dhe vazhdoj të mendoj. Atje ku i kishte humbur të gjitha shpresat për veten e ti, tha, sikurse profetizoj në atë endër perëndia, në endrën e Jeremias, duke thënë, me bëj të kthehem, sepse do të kthehem. Me të drejt, sepse isha si një dem i ri, si një dem i pa nënshtruar, si një dem i pa mësuar. Tani me kthe o Zot, me bëj të kthehem, sepse unë do të kthehem. Do të shkoj tek ati im dhe do t'i them, o atë me katova për para Perëndis dhe me katova për para tejet. Me katova për para qelit dhe për para tejet. S'ja me i den të jem birit për me bej si një nga me ditë së tu. Dhe vazhdoj, vazhdoj të kthehet në rrugën që është malore për të vajtur të shtëpia atit të ti. Kur iku ishte dyshez dhe ishte let për të ikur, tani ishte kthimi, ishte malore. Ishte malore sepse tani është i pangopur, është i uritur, i jetur, i zhveshur dhe i pisët. Por vëllezër dhe motra nuk pushoj se qeni bir i babajt të ti. Nga larg e pa babajt ti, ra në përqafimin e ti e puthe, nuk e pa, nuk donë të tja din të jati për pislekun që kishte, si kur ishte atje të kderrat, por e përqafoj. E puthi, e u adha shërptorve të ti që ta lajnë, që ta pastrojnë, dhe urdhëroi që të vishte rrobat e para si kur kishte për para, sandalet që kishte dhe unazën që kishte, nuk e la
që të thoshte o atë me besë një nga shërptorët e tu, por i thot biri im. Dhe fjalë të tilla dashurijet, të dashurisë atërore që thot vetëm Perëndia në zemrën e njeriut. Por në qoftë se ai djali i ri plank prishes i dinte, sikur e dim ne sot, atë sigurinë e së ardhmes, sigurinë e çlirimit dhe të ikjes së kthimit, pra kur do ta shikonte zemrën e tij që në zemrën e tij të hyjë ndonjë lakmi tjetër, kur do të shikonte në zemrën e tij që të shtohej dëshira për të vajtur në vendin e largët, kur të shikonte në zemrën e tij se zemra e tij do ta tundonte dhe ta mashtronte lakmia për diçka tjetër, kur do të shikonte në zemrën e tij se tani më mëkati ka është ngjizë, lakmia është ngjizur me zemrën, dhe kur akoma do të shikonte se lindi apo pjelli mëkati ose vendimi për të ikur në vendin e largët, deri në atë moment mund të thoshte o Zot, më bëj të kthehem dhe do të kthehem tani, përpara se të iku dhe të futem të shkoj në vendin e largët, në vendin e humbjes, të fatkeqësisë dhe të vdekjes. Tani, o Zot, tani ki mëshirë për mua, më pastro, më rregullo zemrën time, më pastro zemrën, më çliro nga lakmit që më shohin se për ku më drejtojnë, po më shohin se po më mashtrojnë dhe më nxjerrin larg tejet. Po ta bente, nuk do të kishte kaluar të gjitha të vuajtje. Për këtë arsye, sot, vallëzër dhe motra, ta bëjmë të gjithë ne. Të gjithë të mos lëmë ndonjë lakmi tjetër në zemrat tona. Por edhe djali më i madh është në gjendje akoma më të keqe nga Meriu. Iku vëllai i tij dhe shikon se si ky ishte zemëruar me te. Shikon se ky nuk ka më dashuri për te. Shikon se e ka shuajtur nga tefteret e tija. Babai i tij e don se është biri i tij, por vëllai i tij e ka shuajtur nga jeta e tij. I ka vendosur X. Ike, hadë rrugë të mbarë. Shikon se si zemra e tij ishte ngurtësuar, se si ishte hidhëruar. Shikon se si është bërë më ashpër. Shikon zemrën e tij që paksohet dhe të vaket dashuria e ti për vëllain e ti. Nuk e kishte kuptuar edhe ai se çfarë po bëhej, se ai do të kthehet me Iriu, por ai do të mbetet jashtë. Sot, vëllezër dhe motra, në qoftë se zemra jon ka ankesa, ka hidhërime, për ndonjë vëlla apo për ndonjë person, sot është koha e përshtatshme. Sot është dita e shpëtimit. Të mos presim që të vijë momenti kur nuk do të mundemi me të falim të tjerët, nuk do të mundemi me të durojmë në dashuri. Kështu të mos arri kjo dëshira e së keqes, e ngurtësisë që të ngjizë në zemrën tonë dhe pastaj të pjellë mëkatin, sot t'i kërkojmë Perëndisë që të na dhurojë një zemër të butë, një zemër të pastër që ka dashuri, që ka durim, ku është e mbushur nga Perëndia, sepse vetë Perëndia është dashuri. Sot të mos shfaqsojmë veten tonë duke thënë se unë kur asnjë urdhër tendin se kam shkelur. Po për nuk ke hengër asë dhe një qenjë, asë një herë. Nuk shijove kur, sepse zemra jote është e erret. Dhe sa të jetë zemra jote e erret, nuk shijojmë gjë, dhe mendojmë se Perëndia nuk jep. Por nuk mundet Perëndia t'i japë dikujt ku zemra e ti është e mbushur me urrejtje, me hidhërim, me të keqe, me smirë, me besim të paket. Nuk mund t'i japë Perëndia. Dhe kështu në shtëpin e atit ti, hante mbeturinat e ushqimeve. Asnjë qenj nuk më ke dhënë për ta therrur. Ma aty ishin, merri, nuk i merrte dot.
Vallëzër dhe motra, dua të bëj një pyetje që më pyeti Perëndia mua. A je i gëzuar në popullin tim? A je i lumtur në popullin tim? A je i kënaqur në mes të popullit tim? Dhe mendova dhe thash, se në qoftë se nuk të dua, nuk jam i kënaqur. Në qoftë se nuk ju dua të gjithëve të shumë, nuk do të jem i kënaqur. Në qoftë se diçka kam me dikën, gjithnjë zemra ime shkon atje. Dhe veçanërisht kur nuk më foli dhe nuk më mori në telefon, nuk jam i lumtur pastaj. Nuk kam gëzim. Diçka do ndodh. Diçka bëhet në mua. Dhe kështu të kërkojmë gëzimin e Zotit, vëllezër dhe motra. E dini pse? Sepse forca jonë është gëzimi i Perëndisë. Në qëse nuk kemi atë gëzim të dashurisë, qëse nuk kemi atë gëzim që të pranojmë, që të durojmë në dashuri njëri tjetrin, edhe tjetri të durosh, edhe ti të durosh, por edhe tjetri të duroj tjetrin. Të gjithë jemi të padurueshëm dhe të kemi kujdes. Por më mirë është që të heqim traun nga syri jon dhe të mos të shohim se çfarë meçimin që ka i tjetri në syrin e tij. Ma ku mund ta donte tani me djalin më i madh vëllain e vogël të tij? Dhe erdhi dita kur u kthyen nga toka që po punonte, puntor i mirë në punë. Por fatkeq ishte, asnjë çengj nuk e hante dot. Aha, han në kish vëlla dhe motër. Gëzohesh, kënaqesh në kish. Lavdi Perëndis, të ngopur jemi. Nuk jemi të etur, të gjitha na jep Perëndia. Në qoftë se je fatkeq ose fatkeqe, pendohu. Dhe në qoftë se nuk pendohesh dot, tani thuaj, sepse pas pak do të dëgjohet buria dhe vetën ata që kanë zemrën e pastër kanë për të parë Perëndin. Në qoftë se nuk jam i lumtur dhe jam fatkeq, sepse ai dhe ajo dhe tjetri, tani të pendohemi vëllezër dhe motra. Tani të themi, me kthehu, me bëj të kthehem në dashurinë tënde dhe do të kthehem. Pendohem dhe për këtë arsye do të më mësosh. Se në qoftë se nuk do të pendohesh, nuk do të mund të më mësosh. Dhe në qoftë se do të pendohem, të gjitha kam për t'i mësuar, por pendohem. Po ta dinte edhe ai djali i madh i shkreti, po t'i ditë të këto gjera, val, sa nga ne jemi sikur të riu, sikur i riu djali plank prishes që ishte për të ikur, dhe kush, sa nga ne është sikur se djali i madh që jemi drejt poshtë. Ne duam të jemi brenda dhe për lartë, të mbushur me gëzim. Me të vërtet është një pyetje shumë serioze që më bëri Perëndia. A je i gëzuar në kishën time, thot Krishti? A je i gëzuar? A je i kënaqur? Gjithmonë gëzohuni, thot apostulli Paul. A je i gëzuar në kishën e Krishtit? Në qoftë se nuk jemi të gëzuar, duhet të pendohemi sepse diçka, një problem kemi. Duhet të pendohemi tani, sepse nuk e dim se kur ka për të dëgjuar buria, dhe atëherë duhet të jetë vonë. Dhe atëherë vetën me damken dhe në përmjet vuajtjes, në përmjet fatkeqësis, robëris dhe sklavërimit. Në qoftë se gëzimi yt vjen nga veprat, nga fjalet e vëllezërve dhe të motrave, qoftë edhe me të drejtë të tyre, ti pendohu. E përsëris edhe një herë tjetër. E përsëris sepse sot duhet të ikim të gëzuar nga kisha. Kur të dalim, do të jemi të mbushur me gëzim. E përsërisim, shikoje fityren tënde në pasqyrë, a është e gëzuar, apo është kështu e shtrembër? Në qoftë se sot,
ju lutem shumë, sikur se t'ju luste Perëndia. Në qoftë se sot zemra jote nuk është mbushur me gëzim, nuk është mbushur me liri, mbase ke të drejtë ti, sepse mbase dikush apo disa të kanë shqetësuar me fjalë, me vepra, me punë apo me mendime, pendohu. Pendohu. Dhe atëherë, në qoftë se do të pendohesh, do të vi Krishti të të mësoj. Dhe atëherë ke për të kuptuar. Dhe kur të kuptosh, Krishti ka për të të drejtuar në rrugën e bekimit. Amin.